Tanikur spectatora tan ja froin gotat i cakroin kur në çdo moment rritet ahengu, rritet disponimi, që dhuroni ju atyre? Po, çka kishte më diçka më bukur me dhuru sesa zërin tim edhe këngën time? Lian ta dëgjojmë pra. Ja tani ndodhemi në mesin e repartit, në mesin e njërit ndër repartit e shumëta të tekstilit pranë fabrikës Struzhanka në Strugë. Në fytyrën e të gjitha këtyre punëtorëve shënohet një disponim, një hare, pasi pikërisht edhe disa orë këta do të ndërprejnë punën, turni tyre që të përgatiten për vitin e ri. Këtu pra maqinës kemi një shoqe punëtore. Ju lutem, si u quajnë? Tatari Kadria. Sa vjet që punoni pranë kësaj maqine? 3 vjet. A jeni të kënaqura me punën që bëni këtu? Ja. Edhe sa orë u kanë mbetur që ta ndërpreni punën dhe të përgatiteni për vitin e ri? Edhe 2 orë gjysmë. Ku të kaloni mbrëmjen e vitit të ri? Unë mbrëmjen e vitit të ri mendoj të kaloj në me shoqet në shtëpinë e një shoqe. A keni kursyer ndonjë dinar brenda këtij viti që për mbrëmjen e vitit të ri të jeni më solemne? Po, pra, kemi. Keni kujtime të mira pranë këtij reparti, po? Kam. A jeni lodhur pra kësaj maqine?
Nga pak, lodhe një. A e dëshironi këtë profesion, këtë pun? E dëshironi. Në rastë ndryshme, në qofë se nuk punoni prangë se amacine, ku kësi dashur të punoni? Un kisha dëshirë ta vazhdoj shkollën. Më regull, pasi nuk e keni vazhdur, mire që punoni prangë se amacine. Qëfar dëshire keni për vitin 1973? Un kam dëshirë... Qëfar i dëshironë shoqeve tua prangë këtire parti për shumë? Dëshiroj sukses në punë. Do një përshëndetje tjetër? Po pra, dëshiroj se... Shoqeve që punojnë në pranë fabrikë? Në për fabrika tjera, po ashtu edhe atyre sukses në punë dhe jetë të lumtur. Dhe i përshëndet për vitin e ri, po? Po, i përshëndet. Pra, çdo të mire, e dëshirojmë sukses në punë brenda vitit 1973. E pikërisht në para mbrëmjes të vitit të ri, në vërtet në pragun e vitit të ri, këtu më gjallë është në salonin e mjeshtrit Naume Kalajxhi. Këtu janë radhitur një sërë qytetarësh të cilët presin rendin që të hyjnë tek ai, kupton që t'i zbukuroj që në mbrëmjen e vitit të ri të duken në mënyrë sa më solemne. Ju lutem, si ju quhen? Dejan Iljazi. Në morën vesh se ju keni ardhur për shteteve të jashtme specialisht që ta festoni vitin e ri këtu. Prej kujt shteti? Kam qenë në punë në Gjermani. Sa kohë që punoni atje? Po, ka një mot. Ka një vjet që jeni në punë atje. Po. Ku ta prisni mbrëmjen e vitit të ri? Tash më vjen ta presim në familje këtu me një bisë bashkë me shokët në katon tem Frankova. Bëjmë shokët me shtetin, mund të shkojmë në një kafane për shembull ku ka muzikë. Po. Tash më gjatë një jetë më vetin asaj natë ta presim me gëzime. Çfarë kujtimi keni ju nga viti 1972 në Gjermani? Po kam për shembull me të ollat janë mirë atje, me shoqërinë ka kaluar shumë bukur. Edhe me jetën kam qenë mirë, nga shëndetje për shemë. Po, në vitin 1973, a do të këthejnë ju përsëri në punë atje ose jo? Në rrasë gje punë në qytetin tonë, nuk ka nevojë të kërë atje. Për shemë, këtu më mirë është jetëa nga ndjarja e familje që jam në shpite, dhe atje është jetëa në pak më ndryshe, kër e ndamë nga familja. Pa këshu, në rrasë gje punë këtu, dhe të rikëtu, jo, po të shumë pak gjenë. A keni do një përshëndetje ju në fund për vitin e ri? I dëshiroj shokuaj zotën mirë gjithë që kanë qenë në qytetet e jashtme në punë në Kanada dhe presin vitin e ri këtu në qytetin tonë. Dhe ato që kanë ardhur këta presin në qytetin tonë. Të tjerë ju dëshiroj zotë mirë. Faleminderit, ju dëshirojmë gjithashtu zotë mirë për vitin e ri. Në qoftë se dikush lodhet më shumë se të tjerët brenda gjithë verës, edhe dimrin e kalon me lezet apo në qetësi dhe është i lumtur për dimër, ai është mund të themi prodhuesi individual apo bujku. Ja këtu ndodhemi në familjen e një bujku. Ju lutem, si ju quajnë? Hamzaj Lutfi. Pra nga cili fshati jeni ju? Me katon di Frëngov. Sa kohë që merreni me bujqësi? Po ka qëmë 18, qëmë 18 vjetë ka që merre me bujqësin. Pra atërë gjithë tani ju e jeni bujk, po? Po. Ashtu. Qëfar prodhoni? Prodhoni me thomi misër, po? Grur, edhe... Prodhime tjera. Prodhime tjera. Si ishte ky vit? A patët prodhime të mira? Po, patëm. A kishte pak thatësi ose si ishte koha? Vetëm e patëm pak thatësi, ama ne kemi thomi ujë. Po. Edhe me ato thomi. Po, e keni ujitur tokën. Po. Me çfarë punoni ju tokën? Tokën e punoj me traktor. Po. Pa kemi përpara thomi rrifim thomi me tokmak, nuk e çfarë, po kemi brana. Po. Pa ka mbjellë edhe mbjellë, jetëm i përmisër. Po, shumë mirë. Me këto prodhime që ju i prodhoni brenda verës, a i knaqni nevoja tuaja edhe u mbetet diçka për në treg ose? Po, i knaqni, po kemi, thomi, ama kemi e në mbetet edhe diçka, thomi, për shitë. Për të shitur, shumë mirë. A mendoni edhe gjatë kotë mbetet një bujkë ose të ndëroni zanatin? Po, ky zanat më duket mua, së kur më ka plësuar të shirin, pa mendoj të ta vazhdoj më tepër. Shumë mirë. Për vitin 1973, çfarë dëshire ke ti si bujk? Po, në vjetin e ardhshme ta kemi kohën e mirë. Po. Dhe të kemi shira. Po. E atëherë që jemi të kënaqur me sigurisht. Punën e bujqësisë. Sigurisht. Si do ta presish ti mbrëmjen e vitit të ri kështu si bujk? Po, vjetin e ri mendoj unë. Për vjetin e ri këto mi kemi të rritur të mi miqë. E diçka thomi djemt janë përgatitur thomi, diçka vjeshta, nuk e diçka. Keni fëmijë në shkollë, po? Po.
Po atëherë kemi e televizor. Ah, ja. Po. Atëherë mendoj se kemi sigurisht. Neve sigurisht do të përgatitemi. Përgatitje thomi janë do të jenë në rregull, thomi do të shkojmë televizin. Po. Po. A keni ndonjë përshëndetje për shokët bujqë ju? Po kemi. Po, çka ju dëshiron ti atyre për vitin e ri? Ose për vitin 73 në përgjithësi. Për vitin e 73 thomi mendimi im thomi të kemi kohën e mirë. Po. Të kemi shira. Po. Ta mbjellim tokën në rregull. Po. Edhe të ketë prodhim të mirë. Edhe të ketë prodhim të mirë. Pra, ashtu. Atëherë do të jemi të kënaqur. Po. Ai bën një përshëndetje shokë bujq. Po uroj vitin e ri gjithë bujqësisë. Po. Me shira, me bereqet. Po. Edhe me gëzime. Ha, pa urime pra. Urime pra. Ngri. Zoti t'u hapi shëndet gjithë bujqësisë. Faleminderit. Dhe ju po shkoni bylbyla kështu, po tret një dynja da ngushe ju, deken me tonë. Mbrëm u falen, u kumbyen shumë urime, shumë përgëzime, u shprehën dëshirat të panumërta dhe u ndanë dhuratat të shumëta. Kështu e ka dhe kështu ka qenë për herë. Sot kremton tër bota. Edhe qyteti ynë sot është zgjuar pak më vonë se herave tjera, sepse mbrëm, pikrisht në mesnat, i ndërroj dy mote. Sot, edhe këta voglush që shikonin ekranin tuaj të dashër fëmi, kush e din ka kanë tretur duke lënë për një kohë qerdhën e tyre të zbrasët. Kush e din, do shta janë duke luajtur me lodrat që kanë sjellur prindërit e tyre, apo kanë hapur pakot që shpërndau baba dimër në prag të vitit të ri, si shenjë falënderimi se gjatë vitit që shkoi, qenë të urtë, të sjellshëm e të dëgjueshëm. Viti vjet riku, por nuk harroj edhe ky, si vite tjera, të ju lej shumë porosi që sa më shumë të mësoni gjatë këtij viti, të dëgjoni prindërit dhe mësuesin, të nderoni më të vjetrit dhe ta duani njëri tjetrin. Tani, shikoni që kanë mësuar shoku tuaj në qerdhën e fëmijëve të moshës parashkollore. Kam një kukull në kuti, i ka face kucezi, edhe flukët ka qulela dhe këpucët me kute. Kam një dorë dhe oj bërbuqe, është e mirë dhe s'është e kuqe, dhe u dhugël me jadhan, nuk ka dhambët me egan, por veç mua s'më takan, e ti motër me rritan, e ndaj bashkër me dëshi, na të gjithë më të bafë mirë. Dhe në fund të dashur fëmi, gëzuar vitin e ri dhe miru pafshim. Për ta shprek dashuri që ndjej ndaj teje, unë të dua dhe s'kam patur as një di që ty t'largoj prej meje. Tër dashurinë ty ta kam fal, çdo këngë ime për ty bam fjall.
mai të lutem se unë të dua, shdo t'jeshe vet me kur pa mua. Unë do qkoj ma lark teje, gjithmonë e dashur do t'ri pran teje. Për ta shprek dashuri që ndjej ndaj teje, unë të dua dhe s'kam patur asnjë di që ty t'largoj prej meje. Tër dashurinë ty ta kam fal, çdo këngë ime për ty bam fjal. Shepet me kur pa mua, nuk do të shkoj ma unë lark teje, gjithmonë e dashur do t'ri pran teje. Tër dashurinë ty ta kam fal, çdo këngë ime për ty bam fjal. Se unë i vetëm ty e dashur, nuk mund t'androj.